Dashi, do gjojnë i zemrën gjatë kësaj dite sepse ajo nuk do t'ju qoj as njëherë në rrug të gabuar, për kundrazi do t'ju azbukuroj çdo moment. Do jetë mërkuri ai që do ndikoj më pozitivisht në jetën tuaj në çift. Do komunikoni më shumë me njëri tjetrin dhe çdo gjë do shkoj ashtu si që duhet. Ju beqarët nuk do e dini as vetë shumë mirë se çfarë doni të bëni. Nuk do keni takime, kështu që shfrytëzojeni kohën për të reflektuar. Në punë nuk duhet të bëni më shumë se sa ju kërkohet sepse do të lodheni. Dikush do t'ju jap një këshill shumë të vyer për financat. Tregoni të kujdesshëm dhe të matur me ta. Dimi, sot do reflektoni gjatë dhe do vendosni të bëni disa ndryshime të ecurisë së jetës vetëm që gjërat ju ecin sa më mirë. Dashuria do shkojë për mrekulli. Nëse keni një lidhje, jeta juaj do të jetë e qetë dhe sensuale, ndërsa ju beqarët do keni një takim shumë të këndshëm. Kujdes nga Jupiteri dhe Saturni, të cilët do t'ju bëjnë më naiv dhe më tepër romantik se sa duhet. Mos u ndërroni shumë, por tregoni realist. Në punë duhet të bashkëpunoni shumë me të tjerët që t'ja dilni. Edhe sikur disa të jenë mendje mëdhenj, mos ju avini shumë veshin, por ecni përpara. Në planin financiar nuk do keni probleme. Tregoni pak më të matur dhe çdo gjë do shkojë për mrekulli. Binjakët, nëse kohët e fundit jeni përballur me shkënjime, sot situata do të jetë e njëjtë, do jeni të mërzitur. Nëse jeni në një lidhje, jeta juaj do të jetë tensionuar. Do mundoheni të impononi mendimet tuaja për gjithçka dhe kjo nuk do t'i pëlqejë partnerit tuaj. Ndryshoni taktik sepse do të keni probleme më të mëdha. Ju beqarët do jeni shumë joshës, por përsëri nuk do të keni më shumë se sa një aventurë. Edhe në planin profesional do jetë një ditë e zakonshme. Po nuk u treguat më luftarak, do mbeteni shumë prapa. Për sa i përket financave, nuk duhet të merrni sot asnjë vendim të rëndësishëm. Qëndroni më vigjilent se më parë dhe keni për ta parë që gjendja do mbetet e mirë. Gaforia. Gjatë gjithë kësaj dite gjëra do t'ju ecin mirë fal mërkurit. Në çdo moment do kaloni çaste të këndshme. Jeta juaj në çift do të jetë harmonike fal mbështetjes së Venusit. Ky planet do të rizgjojë sensualitetin e do t'ju ndihmojë të vendosni dialog me njëri tjetrin. Ju beqarët do jeni më të hapur për të njohur persona të rinj. Klima do jetë pozitive dhe ju do të ndiheni mirë. Në punë do konfliktoheni me një koleg e në disa momente do shpërqendroheni nga objektivat. Financat do të jenë të qëndrueshme. Mundohuni të mos rrezikoni shumë para se të merrni një vendim të rëndësishëm. Luani, sot duhet thjesht ta kontrolloni më shumë veten në mënyrë që gjërat ju ecin mirë. Hëna do të nxjis instiktin e pronësisë në çift. Do kërkoni të drejtat tuaja në planin sentimental e do jeni edhe më shumë xheloz. Kujdes që të mos e teproni. Për ju beqarët nuk pritet asgjë e veçantë gjatë kësaj dite. Bëni durim sepse përndryshe vetëm sa do mërzisni veten. Në punë do keni shumë ambicie, por do t'ju duhet më shumë këmbgulje dhe pa nxitje nga të tjerët. Financat do të jenë të ekuilibruara. Nuk do fitoni ndonjë lotari, por edhe nuk do të rrezikoni asgjë. Kujdes vetëm nga Plutoni, i cili do t'ju shtyjë të shpenzoni më shumë. Virgjëresha. Sot do t'ju ndryshojë shpejt humori dhe mundet të acaroheni me disa persona në punë. Përmbajeni veten sepse fjalët e thëna nuk kthehen dot prapa. Nëse keni një lidhje, do kapeni edhe për gjëra të kota me atë që keni në krah dhe do konfliktoheni. Sado që të mundohet ai që të hap rrugë, ju do kërkoni të pamundurat dhe si përfundim nuk do merrni asgjë. Ju beqarët do jeni të drejtë për drejtë e do veproni me shpejtësi. Ato që ndjeni do t'ja thoni njëri tjetrit pa u menduar gjatë. Në punë ka rrezik të ndihmoni më shumë të tjerët se sa veten tuaj dhe do mbeteni prapa. Gjendja parave fatmirësisht do të jetë më e mirë se dje. Peshorja, do jeni të jetë kreativ sot dhe gjithçka ka për t'ju ecur ashtu si do të dëshironit. Ju e shihni më me optimizëm të ardhmen. Për ju të dashuruari, dita sotme do të jetë shumë e favorshme dhe optimiste. Do jeni më të çliruar e do ja shprehni më fort ndjenjat partnerit tuaj. Nëse jeni beqar, duhet të prisni shumë pak ditë për të takuar dashurinë e madhe. Shumë gjëra kanë për të qenë ndryshe për ju. Në punë do e dini mirë si të veproni në çdo moment dhe nuk do të gaboni as pak. Do ndiheni edhe më të sigurt në vetvete. Buxhetin do e menaxhoni shumë me kujdes dhe nuk do të ketë arsye për të shqetësuar. Akrepi.
Ndikimi i menjëhershëm i shumë planetëve do të nxisë konflikte dhe mosmarrveshje të shumta sot. Asnjë moment nuk do të jeni të qetë. Në marrëdhënien tuaj me partnerin nuk do të jeni shumë objektiv e kjo do t'ju çojë në rrugë të gabuar. Mund të lindin edhe konflikte me të. Pranojeni që ju e keni gabim. Nëse jeni beqar, nuk duhet ta kërkoni sot personin në zemrën suaj sepse nuk do të keni fat. Prisni edhe pak ditë. Në punë duhet të përfitoni nga mundësitë që do t'ju jepen për të realizuar planet. Çdo propozim pranojeni pa u menduar dy herë. Nëse doni që financat të jenë të qëndrueshme, duhet të kurseni pak më shumë se zakonisht. Shigjetari, sot do jeni shumë më optimist, miqësor dhe alegro, kështu që gjërat do t'ju ecin më mirë se më parë. Për ju të dashuruarit nuk parashikojmë as pak një ditë rutinë. Do mendoni gjatë gjithë kohës gjëra interesante, do e mahnisni partnerin dhe ai më në fund do t'ju bëj propozimin e shumë pritur. Ju beqarët mund të takoni dikën në një aktivitet sportiv e mund të fiksojni keq. Reflektoni pak kohë para se të hidhni hapa. Në punë do e bëni çdo gjë me korrektësi dhe optimizëm, kështu që çdo gjë do t'ju ecë sipas planeve. Financat do të jenë të kënaqshme, por gjithsesi mos u tundoni të blini gjëra të shtrenjta. Bricjapi, dita sotme do t'ju sjellë shumë surpriza të bukura sot. Në shumë momente do ndiheni vërtet sikur jeni në një ëndër. Për ju të dashuruarit do të jetë një ditë plot ngjyra. Mundohuni vetëm të mos bëni shumë premtime të cilat nuk do të mund t'i mbani dot. Ju beqarët duhet të tregojeni pak të kujdesshëm me personat që do njihni sepse ka mundësi që të mos jenë të duhurit për ju. Në punë duhet të ruani vetë kontrollin sepse nëse ju dalin të papritura keni për të pasur probleme të vazhdueshme. Financat do jenë të ekuilibruara, mos u shqetësoni. Do keni shumë dëshirë të blini disa veshje që u kanë pëlqyer. Shikoni një herë çmimin. Ujori, sot do bëni të pamundurën për të krijuar një ditë sa më harmonike dhe nuk do ju mbani më mëri atyre që u kanë bërë keq. Jeta juaj në çift pritet të jetë shumë e bukur. Gëzimi juaj do të reflektohet kudo. Mos harroni se dashuria është si një lule e brisht për të cilën duhet të kujdeseni me delikatesë. Për ju beqarët do të filloj lumturia. Ju pret një takim shumë i bukur gjatë të cilit do takoni shpirtin tuaj binjak. Në punë duhet të jeni të duruar sepse po unë situat keni për të pasur probleme shumë më të mëdha se më parë. Financat do mbrohen mjaft nga planetet. Disa prej jush mund të kenë edhe shtim të të ardhurave. Peshqit, merrni gjërat si t'ju vinë gjatë kësaj dite dhe keni për ta parë që do ndiheni edhe më mirë se më parë. Jeta juaj në çift do të jetë në qendër të vëmendjes. Falë Merkurit do i besoni shumë më shumë njëri tjetrit dhe çdo gjë do të shkojë ashtu si ju dëshironi. Ju beqarët do shkëlqeni gjatë gjithë ditës e do bëni për vete shumë persona. Sharmi do bëjë që t'ju largohen nga rruga edhe disa rival. Në punë do jeni realistë, plot energji pozitive, kështu që do t'ja dilni sido që t'i keni rrethanat momentale. Për sa i përket financave, ato nuk do të jenë ashtu si priteshin. Tregoni më të matur me shpenzimet.